kthye në vendin ku ishte piknisja e rezistencës ndaj forcave serbe. Por këtë herë, për t'i përkujtuar familjarët e bashkëluftëtarët që ranë për lirinë 25 vjet më parë. Në përvjetorin e epopesë Dugagjinit, kryetari i AK-s Ramush Haradinaj, i përcjell nga FSK-ja dhe qindra qytetar, bën homazhe te varrezat e dëshmorëve të Glogjanit në Deçan. Pasi, për homazhe te kompleksi memorial dëshmorët e kombit, erdhi edhe kryeministri Albin Kurti, bashkë me kabinetin qeveritar. Për të vazhduar më pas tek Ulla, aty bashkë me Haradinajn e quan nga një gotë. Kryeministri Kurti u shpreh se epopeja e Dugagjinit i dha mesazh Serbisë se nuk mposhtet UÇK-ja dhe Kosova. Betejë e ashpër e 24 marsit dëshmoj guximin dhe vendosmërinë e familjes Haradinaj dhe të popullit ton në rrugën e nisur drejt qlirimit. Nuk gjunjëzohet Kulla, nuk mposhtet UÇK-ja, nuk nënshtrohet Kosova. Ky është mesazhi që Serbia fashiste mori atë ditë nga Kulla e bazës së Ilmit. E ish komandanti i zonës së Dugagjinit Ramush Haradinaj, derisa kujtoi të rënët për liri, tha se më 24 mars të vitit 1998 u thye miti i Serbisë. Ajo që e madhështoi këtë ditë ishte mendja e zemrës së shqiptarëve kudo që janë, që me vazhdu këtë ditë dhe që të ndeshëm në këto. Dauti e bashkëluftar ishin një koqen me prit plot dje me vajzë atërin që erdhen nga gjitha anë e Kosovës e të kombit, që erdhen nga diaspora edhe që atë ditë lufta vazhdoj deri në fitore. E praneshme në këtu bim ishte dhe Sala Jashari, mbesa e familjes Jashari nga Prekazi. Ajo falenderoi familjen Haradinaj për kontributin e dhënë për liri, derisa i dorëzoi flamurin e qëndisur togerit të FSK-s Luan Haradinaj të ri. Unë sot jam edhe mbesa e nënës Rukë, kësaj nënë të UÇK-s, nga duar të kësaj nënë të UÇK-s, ka ngrën bukë edhe agja im Sahite, baba im Musa, me të cilët bashkë me Luanin, Shkëlzenin, Ramushin, Dautin, dhe familjen Haradinaj i lidh një miqësi e hershme e lidhur në kohra të vështira. Shtëpia e bacës Hilmin ka qenë shtëpia jonë. Më 24 mars 1998, në Glogjan është zhvilluar betejë frontale mes forcave të UÇK-s dhe atyre të Serbisë, të cilat e kishin rrethuar Glogjanin. Synim kishin shtëpinë e familjes Haradinaj, ku hasën në rezistencë të fuqishme. Në këtë ditë, ran dëshmor Him Haradinaj, gazment e Agron Mehmetaj.